Lumnimi i 38 martirëve shqiptar të kishës katolike ka një tjetër emocion për banorët e fshatit Blinish në Lezhë. Mes tyre qëndron i lumnuari kleriku martiri kishës atë Daniel Tajani, qëndra fshatit mban emrin e tij, ndërsa pak metra më tutje ndodhet edhe shtëpia ku ka lindur dhe jetuar atë Tajani. Drane Matia së bashku me të birin Ilirin e shprehin qartazi gëzimin e tyre të këtij momenti, edhe pse din që tashmë janë pasardhës e një kleriku të lumnuar që nesër mund të shpallësh shenjtor, ata ndjehen si gjithë të tjerët, por ndjehen vetëm të vlerësuar. Njëri jorë më burë edhe, nësë kena pas frikë me folë dikur, me folë s'kena mujtë. Duke si kur shendje është në shtëpin tuaj, ju duke të kështë... Po s'diskuta dhe e punë? Duke një si një veçanë në fshatin tuaj për këtë fshatë? Se di, nuk e besoj, si të në tjerët, s'ka në e. Ne, si thë vetë, edhe i fjet blersumë, se për asy se ka marë pjesën e lumëtërimit, po jo se jenë të veçanë, se sotë... Banorët e Blinishtit besojnë se edhe shtëpia e tij që sot është drejt rënimit të plot, nesër do të jetë një vend peligrinazhi. Ata do të japin lutjet dhe kontributin e tyre që kjo të realizohet, pasi do të thoshte një vend peligrinazhi për të gjithë. Ky shesh është bën me emër A. Daniel Tajanit, prandaj edhe shtëpia e këtij muzeumit jena shumë të kënaqur që një ditë bëhet edhe kjo shtëpi. Për fshatin është një fat shumë i madh që të jetë shtëpia e një të lumnuari dhe ndar me një shenjti, dhe e meriton një personi të tillë fshati sidomos që të ketë një ambient ku të bëhet vend peligrinazhi. Do të vazhdoni të shpresoni se Daniel Tajani? Do shpresojmë që Daniel Tajani nga atje lart ku ndodhet tani më dhe i lumnuar dhe shumë shpejt shenjt do të ndihmojë me anë klutjeve tona që të ndodh që shtëpia e tij të kthehet në muze dhe vend peligrinazhi. Ju jap fjalën edhe flas në emrin e komunitetit të Blinishtit që edhe ne do të japim kontributin ton si fshat për ndërtimin e kësaj godine. Kujtojmë veprën e atë Daniel Tajanit me ndërtimin e kësaj shtëpie, mason edhe si atraksion turistik. Vëmendja e munguar ndaj shtëpisë ku ka lindur atë Daniel Tajani është rrësjellë në kujtesë nga televizionin Rozafa edhe dy vite më parë. Prej asaj kohë gjërat janë përkësuar, ndërsa ende shpresohet që rrënimi i plot i saj nuk do të ndodhë.